Kam knajsi tani që të kem në një komunikim të drejtë për drejtë, profesor Selami Xhepa, ekspert ekonomia. Përshëndetje profesor, mirë se erdhët, ju falenderoj për kohën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Profesor, ju në fakt ishit pjesë e kësaj tryeze. Cilat janë tezat kryesore të këtij programi ekonomik që u shpalos ditën e djeshme? Po, në fakt është disi e pazakont që për herë të parë një program ekonomik e një forcë politike i paraqitet publikut një vit përpara se të fillojnë fushatat. Normalisht praktika e deri tanishme ka qenë që programet paraqiten pothuajse në momentin e fillimit të saj, madje në ka raste që s'kemi paras programe fare. Dhe nga kjo pikpame mendoj që është një risi pozitive në mënyrë që të dialogohet me grupet e interesit dhe me qytetarën përgjithësi për të shpalosur alternativa ose mendime, le të themi alternative për adresimin e problemeve me të cilat përballet ekonomia dhe shoqëria shqiptare. Dje në këtë takim që organizoi Partia Demokratike u shpalos një pjesë e programit që lidhet me agendën e reforma ekonomike dhe në gjykimin tim personal mendoj se programi i paraqitur është në fakt një program mjaft ambicios reformash, sepse adreson, do të thoja, në mënyrë sistematike, jo vetëm thjesht disa aspekte të reforma e fiskalit natyrës që janë me karakter paksa më populist dhe që publiku i percepton më shumë, por edhe në kuptimin e reformave më të thella strukturore për cilat në fakt ka nevojë ekonomia dhe shoqëria. Në qoftë se do të ndalesha vetëm tek reformat fiskale, tashmë që janë paksa më të perceptueshme nga publiku, Partia Demokratike paraqiti një program që nënkupton rikthimin tek taksa e sheshtë. Kjo duhet thënë që nuk është një risi, sepse Partia Demokratike 9% thuhet profesor në programin e shpalosur. Si do ndikojë kjo? Po. Shko, bëj fjalë për një reformë paksa më të madhe vetëm thjesht se norma tatimore 9% në fakt. Sepse deri tani sistemi jon tatimor në fakt është i mbushur me shumë do thoja përjashtime, është i mbushur si thuhet në raste me shumë loopholes, me shumë vrima, të cilat krijojnë rrjedhje të mëdha fiskale. Dhe duket sikur kemi një sistem tatimor me norma të larta progresive, por në fakt barra tatimore bie vetëm mbi disa grupe shoqërore dhe jo mbi të gjithë agjentët ekonomik në mënyrë të drejtë të ndershme. Kështu që nga pikpamja e implikimeve fiskale, një kthimi tek sistemi taksës së sheshtë, qoftë edhe me një normë tatimore 9%, nuk mendoj që duhet parë me skepticizmin e implikimeve që mund ketë për qëndrueshmërinë fiskale të buxhetit. Bëhet fjalë për një reformë e cila do të eliminojë gjithë përjashtimet tatimore. Dhe ne e dimë edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar në raportin e vet ka kërkuar qeverisë Shqipërisë që të heqë çdo lloj përjashtimi fiskal dhe çdo lloj diferencimi të privilegjuar që u bëhet për grupa apo për sektor caktuar, dhe në këtë mënyrë duke vendosur një sistem të që zgjeron bazën tatimore dhe krijon si thuash një fushë konkurrence të ndeshme dhe të barabartë për gjithë aktorët dhe grupet shoqërore, mendoj që prodhon gjithashtu rezultate edhe të dobishme edhe në kuptimin fiskal. Kjo nga kjo pikpamje, pra unë nuk e shikoj me skepticizëm qoftë edhe një normë tatimore 9%, megjithse unë personalisht duke parë nevoja që ka buxheti i shtetit dhe nevoja që ka ekonomia për financime, ndoshta mund të aplikonim edhe një normë të lartë. Por sidoqoftë jemi në një garë konkurrencë edhe me vendet e rajonit. Ne dimë gjithë që vendet e rajonit kanë një normë tatimore pothuajse 10%, me përjashtim Serbisë që ka një normë tatimore 15%. Kjo nga kjo pikpamje, fatkeqësisht duhet thënë që vendet janë futur në një garë për të prekur fundin, në kuptimin që të gjithë po bëjnë një betejë për të ulur normat tatimore, por sidoqoftë edhe njëherë nuk e shikoj me rrisqe nga pikpamja makroekonomike. Po, dhe për të qëndruar këtu profesor, në vijim të argumentit tuaj, sigurisht vëmendja është tek taksa e sheshtë, si më e prekshme, po them, më e kuptueshme edhe nga gjithë ata që dëgjojnë shpalosjen e këtij programi ekonomik. 9% e theksuam, po sipas Zotit Basha, kjo taksë do të nxjisë krijimin e një modeli të ri ekonomik për vendin. Sa e arritshme është sipas jush dhe si mund të implementohet? Po. Shiko. Ideja është që edhe njëherë nga pikpamja e trajtimit fiskal, ne kemi bërë eksperimente të mëdha në këto 30 vite tranzicioni, kemi bërë ndryshime të shpeshta dhe duhet thënë që kjo ka qenë një kosto e madhe, do thoja, për biznesin dhe për sipërmarrjen private në Shqipëri. Dhe nga kjo pikpamje, çdo lloj ndryshimi që bëhet, mendoj që duhet shikohet me shumë seriozitet.
një vendosje e një praktike që është taksa e sheshtë, mendoj që i shkon për shtatë nevojave që ka ekonomia sot. Po të shikojmë se si trajtohen sot nga pikpamja tatimore grupet e caktuara të interesit. Po. Ne kemi sot një sistem tatimor që taton të pasurit, le themi ato biznesmenet e mëdhej që jetojnë me dividendët, të cilët tatohen, të ardhurat e tyre tatohen 8%. Kemi grupin e të punësuarve të cilët tatohen, ata që fitojnë më shumë, tatohen me një normë tatimore deri 23%, dhe kemi profesionistët e lirë që tatohen deri 25%. Pra, ajo i koncepti që Partia Socialiste kishe propaganduar që ne po vendosim i tatim progresiv për tatuar më shumë pasurit, në fakt do thoja që është një mashtrim, sëpse në fakt, si shë thash dhe njëherë, ata të pasurit që jetojnë me dividend, në fakt tatohen vetëm 8%. Kështu që gjithë kjo barre madhe tatimore në këto vite ka rënduar kryesisht mbi shtresën e mesme. Dhe nga kjo pikpamje, pra, në qoftë se ne vendosim një taksë që është proporcionale në raport me të ardhurat, si është taksa e sheshtë, e para një rikthejm një tatim që është progresiv, sepse taksa e sheshtë është taksë progresive, nuk është një taksë regresive, është taksë progresive, ai që fiton më shumë paguon më shumë. Po. Së pari, së dyti vendos një drejtësi tatimore, sepse gjithkush paguon proporcionalisht në raport me të ardhurat që ka. Dhe e treta, nuk është e vërtetë që po favorizohen të pasurit, sepse në fakt pasurit propozohet që tatimi i tyre rritet nga 8% në 9%. Kështu që vendosen, do të thoja në këtë rast, si ata që fitojnë shumë, si ata që fitojnë që kanë të ardhurat të mesme, tatojnë një lloj, ndërkohë që po një lloj do të mbrohen ata me të ardhurat të ulta, sepse ata me të ardhurat të ulta përsëri do të jenë të ardhurat të përjashtuara nga tatimi. Kështu që nga kjo pikpamje unë mendoj që kjo vendos interesat tatimore. E para, e dyta, në kuptimin e modelit të ri ekonomik është se kjo si thua është jep përsëri hapësirë dhe frymëmarrje për klasat e mesme të shoqërisë, të cilët janë motori që ushqen rritjen e ekonomisë shqiptare. Pra deri tani ka ndodhur një hollim i tejshkaqshëm i klasës mesme për shkak edhe të politikave tatimore dhe kemi një polarizim të madh social. Dhe kjo mendoj që është edhe një nga shkaqet e rritjes së dobët e ekonomisë. Kështu që nga kjo pikpamje, zgjerimi i klasës mesme bashkë me një frymëmarrje që krijohet për ekonominë, duke injektuar më shumë të ardhurat në sistem, mendoj që kjo, si thua, e ndryshon përsëri atë ekuilibrin e ekonomisë nga kjo rritje anemike që është gati 3-3.5% për ta futur në një trajektore të re, një rritje më të lartë potenciale që është jashtëzakonisht e domosdoshme për Shqipërinë. Profesor, ju njëni shumë mirë strukturat e ekonomisë vendit, jeni ekspert ekonomie, po besoj një pikë bjem dakord që ka munguar ndër vite vizioni për politika ekonomike afatgjata, pra politika ekonomike të qëndrueshme. E pyetja ime ka të bëjë pikërisht me ndryshimin, si mund ndikojë tek bizneset, tek investimet e huaja, një ndryshim tjetër, një propozim për një taks tjetër? Këtu nuk bëhet fjalë për një taks tjetër, bëhet fjalë për një zëvendësim të një sistemi tatimor me një sistem tjetër. Pa. Një sistem tatimor që është i komplikuar dhe diskriminues, me një sistem tatimor që është shumë i lehtë në përdorim dhe është i drejtë, siç e përmendëm përpara, dhe në fakt krijon më shumë hapësira për sipërmarrjen. Tani duhet kemi një gjë të qartë që ndryshimet në sistemin tatimor janë të përhershme. Ne dimë që të gjithë që çdo vit paketa fiskale paraqet edhe fut ndryshime të reja në sistemin tatimor. Ajo që propozohet tani nuk është një ndryshim thjesht kozmetik, duke situash bërë disa ndryshime të pjeshme për një sektor caktuar apo për një produkt caktuar, por bëhet fjalë për të kaluar një sistem që është më i thjeshtë dhe është më do të thoja më lehtësues për biznesin. Unë e përmenda vetë që ndryshimet e shpeshta në sistemin tatimor janë një nga dështimet, do të thoja, në një farë kuptimi serioze të tranzicionit, sepse kemi ndryshuar legjislacionin disa herë gjatë një viti, jo më me gjatë një mandati qeveritar, por ne po flasim për një ndryshim që është një farë kuptimi, është një lloj ndryshimi programatik. Dhe mendoj që kjo është një praktikë normale, besoj, në të gjithë vendet, aty ku ka gara elektorale. Ne të gjithë dimë, që edhe në vendet e zhvilluara demokratike, Shtetet Bashkuara në Europë, paketat fiskale dhe propozimet fiskale janë pa diskutim një nga elementët më themësor të programeve elektorale të forcave politike. Por si do qoftë, nuk është ky përsëri thelbi i programit. Unë do thoja që në kuptimin programor ka një seri reformash strukturore, sepse në thelb ekonomia vuan shumë në fakt nga
nga problemet e qeverisë ekonomike, vuan nga monopolet, vuan nga mungesa e konkurrencës, pra vuan nga kapja e tregjeve. Shqipëria ka çmime të larta të produkteve, Shqipëria ka mungesë theksuar që vjen nga mungesa e theksuar e konkurrencës, kemi oportunitete të kufizuara të biznesit, kemi punë publike që prokurohen me vlera që është pothuajse 100% e vlerës së së buxhetuar e kështu me radhë. Kemi probleme pranë menaxhimit të financave publike. Kështu janë, kemi probleme me klimën e biznesit dhe ne gjithë dimë që raportet periodike të klimës biznesit vazhdojnë ta konsiderojnë Shqipërinë me një vend me probleme. Kështu që nga kjo pikpamje pra programi adreson edhe adreson të paktën në leximin që unë kam bërë, adreson pikërisht edhe këto që janë reformat strukturore përmbajtësore që shlirojnë biznesin nga ato burokracitë të tepërta që kryojnë më shumë frymarrje dhe hapësirë për sektorin privat. Dhe njëkohësisht do thoja i jep një zgjidhje më të drejtë edhe nga pikpamja e trajtimit tatimor të biznesit vogël dhe biznesit të madh, duke vendosur vetëm një prag përjashtimor si për TVSH-n, ashtu dhe për klasifikimin biznesi i madh, biznesi i vogël, gjë që pastaj e lehtëson dijeshëm dhe krijon kushtet barabarta të konkurrencës, lehtëson biznesin dhe krijon kushtet barabarta konkurrencës. Profesor, nëse më lejon të ndalemi së bashku të një prej propozimeve, të duhet themi më të komentuara. Premtimi se me lindjen e fëmijës së tretë përfitohet bonusi prej 20.000 euro, do duhet themi që ka marrë tepër vëmendje, ka tërhequr vëmendje. A është e arritshme kjo sipas jush? Shiko, sigurisht që në një program elektoral ato që tërheqin vëmendjen e publikut janë disa element pikantë dhe nga një herë ndoshta e heqin edhe vëmendjen nga ato që janë elementet më thelpsor dhe përbajsor, por unë do ta konsideroj edhe këtë në pak një element thelpsor të një programi, jo vetëm thjesht në kuptimin doktrinor që targeton familjen dhe në kuptimin e linjës doktrinore të forcave të djatha dhe konservatore, familja është e para. Kryer nga kjo pikpamje pra programe që synojnë mbështetin familjet, mendoj që janë me rëndësi. Së pari, së dyti, prirjet demografike të Shqipërisë janë realisht shqetësuese, jo vetëm thjesht në kuptimin e largimeve nga Shqipëria dhe të emigracionit, por edhe në kuptimin e trendeve të linçmërisë, pra dhe të shtimit natyror popullsisë. Ne kemi probleme serioze që do të thotë në qoftë se këto trendet demografike vazhdojnë në të ardhmen, mendoj që shumë balanca ekonomike dhe sociale në Shqipëri do të përkeqësoheshin jashtëzakonisht rëndë. Ne që tani po vuajmë tregu i punës, po vuan dhe ka mangësi serioze, mos harrojmë që në dyshim do të vijnë pastaj skemat e tëra të mirëqenies sociale, duke filluar nga pensionet dhe nga financimi i gjithë aty welfare state-it, pra shtetit mirëqenies dhe programet mirëqenies që janë aktualisht në zbatim. Kështu nga kjo pikpamje, kjo është një shqetësim që duhet marrë realisht me shumë seriozitet. Në një lloj përgjigje kështu do thoja edhe ish presidenti Obama kur u pyet sa është i kushtueshëm programi për arsimin, përgjigjja ishte shumë interesante, sepse në qoftë se programi i arsimit është i kushtueshëm, imagjinoni sa i kushtueshëm do të jetë mosfinancimi i arsimit edhe ignoranca që mbyllen shoqëri. Unë do të thoja të njëjtën gjë në këtë rast. Imagjinoni sa do t'i kushtonte Shqipërisë një trend i tillë demografik me këtë të ardhme kaq pesimiste sipas projeksioneve që ka bërë Kombet e Bashkuara dhe institucionet e tjera që merren me trajtimet e demografisë. Kështu që duhet parë në kuptimin pozitiv. Dhe në kuptimin e mirëfill statistikor, mendoj që vetë ekspertët e Partisë Demokratike që ishin marrë me këtë çështje kanë bërë vlerësime, të cilat në skenarin më do thoja të kushtueshëm bëhet fjalë për një buxhetim që mund shkojë në 40 milion euro, i cili nuk është një buxhet për hirs vërtetë, që është kompromentues, siç e thash edhe një herë. Plus që nga pikpamja e modaliteteve të zbatimit të një çështje të tillë, duhet parë që mund të ketë modalitete nga më të ndryshme, pa cënuar asnjëherë stabilitetin financiar të vendit. Ka dhe një gjë që dua të përmend në këtë rast, që Shqipëria tashmë është në një proces të antarësimit të Bashkimit Evropian dhe jemi në një proces institucional antarësimi që nuk kupton që çdo lloj programi ekonomik vjetor i qeverive shqiptare duhet të marrë miratimin e Komisionit Evropian. Kështu që edhe në një farë kuptimi do të ketë garantor ose sisteme valvula të forta sigurie që parametrat makroekonomik dhe financiar të vendit nuk do të cënohen në çdo rast. Profesor, besoj se
edhe ju jeni dakord me faktin që ekonomia, ashtu sikurse zhvillimet shoqërore, duhet ecin paralelisht me njëra tjetrën dhe duhet marrin format apo dimensionet kushtozuar dhe nga njëra tjetra. Një nga pikat është edhe aftësimi i 25.000 të rinjve shqiptar për të mundësuar një shtres profesionistësh të teknologjisë dhe informacionit me të ardhurat mesatare 2.000 euro në muaj. Është kjo e arritshme? Duke si një propozim interesant, fakt duke pas parasysh se në të zhdritim po shkojnë ekonomitë e tjera perëndimore, po. Shiko, modernizimi i ekonomisë është një çështje që edhe në Shqipëri është diskutuar prej kohësh, madje do thoja edhe qeveria aktuale ka patur një seri iniciativash me ligje startup-i e kështu me radhë. Kështu në një farë kuptimi është një nga orientimet strategjike të ekonomisë dhe që besoj të gjithë forcat politike duhet ta konsiderojnë si një gur themeli do thoja në programet e tyre elektorale. Në programin e Partisë Demokratike un kam parë që bëhet fjalë për krijimin e një fondi të rëndësishëm dhe të konsiderueshëm për të financuar inovacionin, kërkimin shkencor dhe sipërmarrjet inovative, përmes të cilave pa diskutim që sektori privat do të tërheqë pa diskutim edhe talentet e reja. Ne dimë të gjithë që sot edhe interesi studentëve nëpër universitete, në fakt e kemi parë që gjatë viteve të punës ka shkuar drejt inxhinierive dhe në veçantë drejt teknologjive të informacionit, duke qenë se këtu janë edhe do të thoja interesat më të mëdha të punësimit, është vlera e shtuar e lartë dhe sektorët që kanë vlerë të lartë të shtuar sigurisht që prodhojnë paga më të larta. Që tani duhet të thënë që për shkak të atyre trendeve demografike që përmendëm pak më parë dhe një lloj tharje të tregut punës kemi parë një presion për rritjen e pagave, kështu që nga këtë pikpamje në një kontekst dinamik edhe afatshkurtër, unë shikoj që në qoftë se interesat e biznesit privat do të kanalizohen drejt këtyre sektorëve të ekonomisë, atëherë është plotësisht e mundshme që të kemi një ndarje më të mirë të ardhurës kontare që krijohet përmes pagave më të larta dhe një inkurajimi edhe më të madh të pjesëmarrjes së të rinjve në këto zhvillime. Profesor, ju një ekspert i ekonomisë, po në fakt propozimin që na vjen dhe po të diskutojmë është propozim nga një parti politike në vazhdim e zgjedhjeve të përgjithshme të 2025-s. Parë kështu, dhe duke mos lëvizur sigurisht nga pozicioni juaj si ekspert ekonomie, mendoni se ky program i prezantuar nga Zoti Basha është më i miri, po themi, që kemi deri në këtë moment, edhe pse ndoshta partitë e tjera ende nuk e kanë shpalosur programin ekonomik të tyre, po dihet pak a shumë se cila është qasja, po. Ju e tha dhe vetë, në fakt, forcat e tjera politike, flasim të opozitës gjithmonë, sepse ata që janë në qeveri, kanë programin e tyre të qeverisë, nuk kanë paraqitur, madje do thoja asnjëherë s'kanë paraqitur program elektoral, në pjesën më të madhe do thoja s'kemi parë programe tyre elektorale, sepse programin e qeverisë e kanë konsideruar edhe si program të forcës politike, por deri tani, me aq sa unë kam arritur të lexoj nga programi i Partisë Demokratike, në fakt, do thoja që është një program reformator, është një program që nuk është thjesht një program elektoral, pra është një program që parashikon edhe zhvillime konkrete dhe reforma konkrete, vendos piketa të rëndësishme në, do thoja, në të gjithë sektorët e jetës ekonomike dhe shoqërore të vendit. Por sidoqoftë, duhet parë që në vazhdimësi ne do të kemi propozime edhe nga forcat e tjera politike, dhe pa diskutim që do të kemi mundësinë të diskutojmë për të zgjedhur një ose për të dhënë një mendim, do thoja, që mund të shërbejë më mirë interesat e vendit. Sidoqoftë, duhet të thënë që në gjykimin tim personal është shumë e rëndësishme që fronti opozitar të paraqitet me një agjendë sa më të unifikuar në mënyrë dhe të krijojë një lloj shpirti opozitar për të vendosur një presion të rëndësishëm në mënyrë që Shqipëria realisht të korrektojë ato dështime serioze edhe në kuptimin demokratik, sepse edhe institucionet demokratike, demokracia në tërësi do të thoja që kanë deficienca të theksuara. Kështu që është e nevojshme një front i përbashkët opozitar ku programet dhe alternativat që shpalosen të jenë sigurisht element thelbësor dhe përmbajtësor për të krijuar një besim më të madh tek publiku. Profesor, nuk mund ta lë pa shfrytzuar në kuptimin pozitiv fjalës figurën tuaj apo argumentin tuaj edhe pa ju pyetur në lidhje me situatën ekonomike në vend. Ju e cekët, kemi një rritje ekonomike që rri po në të njëjtat nivele, 3%, diku aty. Çfarë po ndodh në fakt? Çfarë nuk po shkon? Çfarë ka ngecur? Se nga krahu tjetër flasim për një turizëm masiv, për një sektor i cili është në zhvillim, po nuk po e shohim të reflektuar deri më tani këtë lloj zhvillimi. Është vërtet
Problemet e ekonomisë kanë ardhur në fakt nga një dekadë në tjetër kemi parë që bazat e rritjes së ekonomisë janë kushtuar. Kishim një ekonomi që rritej me 9.5%, pastaj shkoi në 5.5% dhe aktualisht kemi shkuar në një rritje ekonomike që është 3%, 3.5%. Çka do të thotë pra që burimet e rritjes së ekonomisë kanë filluar të shterojnë e para dhe nga kjo pikpamje sfida themelore të ekonomisë mbeten si të zgjerojmë edhe një herë këto oportunitete ekonomike dhe si mund ta vendosim ekonominë një trajektore të një rritje më të lartë. Në këndvështrimin e konvergjensës ekonomike, pra parafrimit të standardeve të ekonomisë së Shqipërisë me ato të Bashkimit Evropian, sepse ky është thelbi dhe motivi kryesor, në qoftë se ne nuk i dyfishojmë rritjet e ekonomisë, atëherë procesi i konvergjensës mund të na dojë edhe një sheku. Kështu që unë mendoj që është një nevojë prioritare që të paraqiten reforma të cilat e ndryshojnë të trajektorët të rritjes e ekonomisë. Ajo se çfarë i mungon, edhe një herë, është që kapja e ekonomisë dhe mungesa e oportuniteteve, çlirimi i ekonomisë nga monopolet, çlirimi i ekonomisë nga kapja që i është bërë, do thoja, sektorëve të ndryshëm të ekonomisë dhe krijimi oportuniteteve të reja jo duke u kufizuar vetëm tek një sektor, siç është fjala vjen qoftë edhe turizmi, i cili për te efekte shumë pozitive që ka, mos harrojmë që në afat të gjatë ka dhe kosto të veta pa aq të rëndësishme, që do të lidhen me kosto që kanë përgjithësi trajtimi mjedisor etj. Kështu që duhet parë, do të thoja, në një këndvështrim më të zgjeruar nga pikpamja sektoriale se cilët duhet të jenë burimet e rritjes së ekonomisë. Dhe këtu nuk ka diskutim që edhe çdo ndryshim politik që ndodh është me rëndësi të veçantë. Problemet e ekonomisë Shqipërisë janë kryesisht natyrës e ekonomisë politike që kanë bënë me modelin se si ndahet e ardhura e krijuar, e cila nuk ka krijuar incentivat mjaftueshme, nxitjet mjaftueshme, në që të kemi një shpirt më të madh sipërmarrës. Pse duhet mbyllen sipërmarrët? Pse duhet largohen sipërmarrët nga Shqipëria tek jashtë vendit? Pra pse duhet që vendi të braktiset? Në qoftë se krijojmë një kontekst më dinamik, më pozitiv, unë mendoj që siç ka treguar dhe historia më përparshme, jo vetëm bizneset e huaja që vijnë, por njëkohësisht mund të rikthehen edhe shqiptarët që kanë ikur dhe përpasoj të krijojmë, si thua, një kontekst të ri, më entuziast, në mënyrë që të japim Shqipërisë një shpresë. Profesor, ju falenderoj, kënaqësi komunikimi. Faleminderit edhe juve.